qeshtet e fesë dhe shëriatit, për çdo vepër, për çdo adhurim, do të më pas argument pe Kur'anit edhe pre sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tash do t'i përmendim disa hadithe dopta që s'kan bazë në islam, sa i përket festimit natës beratit, ha? Sepse, për me festu këtë natë, do t'me pas argument, s'jelëm argument që ta festojmë këtë natë, ose ta agjërojmë këtë ditë, ose ta përveçsojmë këtë ditë me ndonjë adhurim natën, apo me ndonjë ibadet, wallahu alem. Dëgjoni vëllezër, unë do t'i përmendi disa hadithe të pejgamberit alayhisalatu wassalam, hadithe që janë të dopta sa i përket natës beratit. Transmetohet nga Aliu radiallahu anhu, ka thënë, kush kërkon falje në natën e beratit, Allahu ja fal. Kush kërkon pasuri, Allahu i jep. Dhe kush kërkon shërim, Allahu e shëron. Kjo thënje e Aliut radiallahu anhu nuk ka bazë, është gënjeshtër. Kret ulemat e kanë vërtetu, kanë thënë që nuk e ka thënë qëto Aliut radiallahu anhu, po ja kanë shpif Aliut radiallahu anhu këtë fjalë. Këtë qka e ka thonë Aliu, radiallahu anhu. Është shpifje. Gjithashtu, është thënë nga i dërgori Allahut, se i ka thonë Aliu, radiallahu anhu, i ka thonë, kush i falë 100 rekate në natën e beratit, kush i falë 100 rekate në këtë natën e beratit, kush i falë 100 rekate në natën e beratit, ka bo punë shumë të madhe. Edhe kjo hadith është mëdhur, është hadithi dopt, nuk pranohet kjo hadith, nuk pranohet, nuk është kërka kjo hadithi, po është i shpikur, e kanë shpik këtë hadith, apo e kanë shpif Resulullahun sallallahu alaihi wasallam. Do më thonë, natën e beratit, që vjen tash me 15, që kemi natë shënume në kalendar, mi falë 100 reqate, në esens mu u falë në mos ka kur gjo, ti falu sa të dush, a gjëro sa të dush, po me e vequ natën, me thonë se qëtë natë është mirë me bo këto, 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 du të me pas argument pi Koranit edhe pri sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe pik. Në qofë se ti e bo në vlavjem, e veqon natën me ibadet, apo e veqon ditën me agjerim, duke mendu, duke shpresu se të ndodhë kjo, nuk ka argument. Më thënë, është refuzume nga unë Allahu te bareke wa ta'ala. Gjithashtu, ka thënë Muhammedi a.s. hadith mëdhur, hadith i dopt, ka thënë, ngritun i bonin namaz në natën e 15 Shaabanit. Ka thënë pejgamberi, apo është thënë nga i dërguar Allahut, se ka thënë, ngrituni dhe bëni namaz në natën e 15 të Shaabanit, në natën e beratit, dhe agjëroni atë ditë. Ka thënë, dhe agjëroni atë ditë. Hadith mëdhur, kret ulemat e hadithit, thënë që këtë hadith është i dopt, edhe nuk bon me punu me këtë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu hadithi tjetër që është i dopt, kush i falë 19 reqat në natën e beratit, janë kompletuar punët e ti. Do më thonë tash njërë 100 rekat, tash 19 reqate. Në natën e beratit, a? Do më thonë, kretë bota, po thuj se një pjesë e madhe botës shohën, edhe i falin që të 100 reqat, a agjërojnë ditën e beratit, apo i falin 19 reqat natën, apo i falin 100 reqat, kise ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po këtë vepër nuk e ka propozu, as nuk e ka thonë Resulullahu, është shpifje. Gjithashtu, është thënë nga i dërguar i Allahut, nata e beratit është si nata e kadrit. Do më thënë e kanë krasu natën e beratit me 15, sugu nata e kadrit. Jo, vallaj, natën e kadrit, Allah e ka përmenë Kur'an, inna në zelnahu fi lejlet il kadr, pik u kryje. Kurse beratin, natën e beratit, namazin e natës beratit ose agjerimin e ditës beratit, nuk kemi bazë, o sugur të kishtë me pas bazë. Na imi miftijaj, na kemi nevoj për me bo, për me agjeru o vlazni, na kemi nevoj për me lexu Kur'an, na kemi nevoj për mu falë, po jo mi vequ e ditë, si mbas epshit, apo si mbas disa haditheve të dopta. Jo me i vequ e ditët me i badet, apo me i vequ e netët me i badet, apo me i vequ ditët me agjerim. Për me i vequ netët edhe ditët me agjerim, do të me pas argument pi Kur'anit edhe fërësynetit. Se për ndryshe, sukur që thamë, refuzohet nga Allahu subhanahu wa ta'ala.
Thonë, çka duhet me bo në natën e 15 të beratit? Çka duhet me bo? Ashtu si ku që ka ardhë në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Allahu xhelel xhelalu në natën e 15 i shikon rrobat e vet. Edhe ju falë gjithve, përbos mushrikit edhe i cili është i udhënushëm, ose ka dhalë prej gjematit. Të në dy personave Allah nuk ju falë, por të tjerve Allah i falë të gjithë. Edhe në muajin Shaaban, më thënë, në brendin e këti muajit, këtë vepra tona ngritën të Allah subhanu wa ta'ala. Por unë e këshilloj vetën edhe juve, në natën e 15 të beratit, do më thonë, ju e dini njerës të tjerë, apo një pjesë e madhe të botës, shka bëjnë, në natën e beratit bëjnë mivlit. Në natën e beratit, shkepin lukuma, në natën e beratit kallin qira, në natën e beratit bëjnë havëll, në natën e beratit falen namaz të përbashkët, duke i falë që to 100 reqate apo 100 reqate. Më thënë, bëjnë disa veprat të cilat ibadete nuk kanë bazë në Kur'an asë në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. O vllazni, të gjitha ibadete, të gjitha adhurimet janë, do më thënë, përcaktume me shëriatin Allah të zogjën, nuk gudzojmë na në adhurime dhe një ibadete me përcaktu sende prej vetë veteve tona. Më thënë, na jemi kundër shëtune sendeve, sepse nuk kanë bas, na lusim Allahun gjellë gjellëru që Allahu të odhëzëj këtë ymetja Rabbel Alemin, na përçafimin e sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ti dhe unë çka duhet me bënë natën e beratit? O vëlla, vjen këtë muaj, ti dhe unë çka duhet me bë? Të pendohemi te Allahu xhelel xhelalu, të lexojmë Kur'an, të agjërojmë disa ditë. Ti agjërojmë disa ditë për muajin Shaaban, kurse me e veçu agjërimin nuk bën sepse kemi hadithe që po na ndalojnë. Kurse në natën e beratit, o vëlla, jam çdo thot ti me natë me kështu televizion. Zë thot ti me dalë edhe me shku me bom kate dhe po gjuna. Do të me pas kujdes do më thonë natën e 15 të muajt Shaban, natën e beratit, pithujnë qëtë natën e beratit, sepse fjala berat në për hadith e kërkun së është për menë. Asë në Kur'an, po këtë etiketim e kanë shpif bidatgjit. E jona është gjatë këtyre ditve, me pas kujdes çka po folim, me pas kujdes çka po shikojmë, me pas kujdes çka po ndëgjojmë, me pas kujdes çka po prekim, me pas kujdes i dhënimin me largun mesin ton, me zgat dorën ndaj njëri tjetrit, me pas kujdes me lexu Kur'an, me pas kujdes me qenë mirë me të tjerët, edhe kështu të më radh, edhe me agjëru disa ditë nga ky muaj që kur vjen muaji Ramazanit me tar era parfim. Inshallah lusim Allahun xhelel xhelalu që Allahu xhelel xhelalu të na mundosej me kuptuar Kur'anin edhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Lusim Allahun xhelel xhelalu, Allahu më na mundosu me kuptuar Kur'anin edhe me praktiku dhe me kuptuar sunetin dhe punët e Resulullahut edhe me praktiku ya rabbel alamin. Lusim Allahun xhelel xhelalu që Allahu të na shtojë diturinë ya rabbel alamin, dituri të dobishëm. Allahumma inna nes'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Aqulu qawli hadha wastaghfirullahi li wa lakum fa استغفروه انه هو الغفور الرحيم ثم يستغفر الله يغفر لكم ذنوبكم.